që po na dëgjoni, personalisht do desha që të ishin pala tjetër këtu deputetët e Partisë Socialiste. Që mos pjesëmarrja e tyre, që bojkoti i tyre tregon se këtu duhet filloj lufta. Jo me koren e veriut, po duhet filloj luft se kuptoj këtë gjithë. Unë kisha erdha me mëndjen që edhe të flisja të hyja në debat, të arsuetonim me ta. Ata zvinë fare, pra kjo, shtë të them, nuk di se shtë të them. Ti të them që e kam thënë dhe atje për para që më mbyllën mikrofonat, partneriteti publik-privat në këtë rast, veçanti, me teatrin kombëtar, me tokën e teatrit kombëtar, është shqeto vjedhje, është grabitje. Dhe për këtë, jo unë vetëm, po le të analizojnë të tërë një përparësi që i jepet një firme. Kjo histori ka 20 vjetë që ka filluar, që donin t'ja ipnin privatve, pa pyetur aktorët, pa marë parasysh opinionin publik, për një arbitraritet që të them. Prandaj, me heqardhje, po këtu fillon lufta, mendimi im është ky. S'na dëgjon kush, s'na përfill kush, na për buzin, na braktisin. Më vjen keq që jo vetëm neve, si komunitet artistik në përbuzi, po edhe juve, po ju poshtroj. Pra, zdi shtë them, e thash dhe njërë, kjo është grabitje me veprim, ka 20 vjetë kjo tentativë për grabitje, 20 vjetë plotë. Ajo tokë është vërtet quhet e shtetit, po është e komunitetit teatror. Kanë lënë kockat njerëzit atje. Dhe të vi një në mënyrë, ku do një fusha, malja, kodra, çështë dhe ta grabisi. Këtu më lë shtek të mendoj që do të vijë dhe kryeministri, dhe ministresha, dhe kryetari bashkisë të tërë. Më vete mendja që në. Deri sa s'na përfilin, deri sa s'hyn në arsvetime, në logike, më shumë. Më falni për tonin, për mënyrën, po këto i kam nga mëndja dhe nga shpirti një kosisht. Falim derit shumë. Falim derit shumë.